Banorët e dëmtuar nga tërmetin në fshatin Floq të Korçës janë larguar nga çadrat. Një pjesë e tyre vijojnë të qëndrojnë në ambientet e shkollës së fshatit, ndërsa një pjesë tjetër, kryesisht gratë, fëmijët dhe të moshuarit, janë kthyer në banesat e tyre, që kanë pësuar vetëm dëmtime të lehta. Tot ishte kutërim. Shira bien, ja kam ja shefka ty. A ja shefka nuk më kaloi të del me thënë aty, por rim po me frikë se ti në mëngjes rrethër me gjende. Një natë ram në orën 12 gjende. Si do bëhet kjo puna? Si lep rrë fle. Edhe kur fle atje në kuzhinë derën e mbaj apo. Më shumë pa gjumë se në gjumë. Ajo fle u rriroi. Se s'dihet si vete, filli. Prandaj u detyrova erdha këtu. Frika është e madhe, ja rriz gjo, shiko. Tashi në shkollë nuk rrim dot, tashi mund kam shpinë, kam pasurin këtu më shpi. Vidhet, bëhet, si qështek, kopshat kemi për të bërë. Prefekti Doris Pirollari konfirmoi se në dispozicion të këtyre banorve janë edhe 65 dhoma në konviktin e studentëve në Korçë. Ndërkohë do të vendoset edhe një autobus për t'i transportuar nga konvikti drejt fshatit Floq, ku ata kanë tokat dhe punët e tyre të përditshme. Ku mund të fillojë riparimi i shpive dhe pastaj ndërtimi i këtyre shpive? Unë nuk mund t'jap një datë të saktë, ne jemi në fund të procesit të vlerësimit. Komisionet janë të gjitha në vend duke verifikuar shpit, sigurisht është një proces shumë delikat që ka të bëjë pastaj me interesat e njerëzve, me dhënien e plot të ndihmës që takon, por që ka të bëjë me procesin ligjor. Në fshatin Floq janë shkatëruar plotësisht nga tërmeti 1 qershori 65 shtëpi, ndërsa rreth 100 të tjera kanë dëmtime të pjesshme.